Banorët e fshatit Kolonjë në Gjirokastër protestuan këtë të premte kundër ndërtimit të ecit mbi përrojën e Rehovës, degë e lumit të Kardiqit. Ata u mbledhën në qendër të fshatit me pankarta në duar dhe bën thirrje për anullimin e projektit. Sipas banorëve, eci rrezikon të lërë fshatin pa ujë, pasi do të shfrytëzojë të gjithë burimin e Rehovës. Banorët i kanë kërkuar bashkisë së Gjirokastrës të mos e mbështesë projektin, ndërkohë që kompania pretendon se ka realizuar edhe dëgjesën publike me banorët dhe grupet e interesit. Ndërkohë, kontratat e ecëve janë pezulluar për t'u nënshtruar verifikimit.